Në këtë rrugë kalojnë vetura me shpejtësi të madhe. Për banorët e fshatit Qysh-5, kjo është shqetësuese. E mungesa e trotuarëve në këtë rrugë po pengon në zhvillimin e rregullt të komunikacionit. Banorët thonë se po rrezikohet jeta e nxënësve, të cilët duhet të ecin në po të njëjtën rrugë ku kalojnë edhe makinat. Në fakt, ky ka shqetësuar më shumë ti prindrit. Halil Çeku ka thënë se çdo ditë duhet ta dërgojë në shkollë fëmijën e tij për shkak të sigurisë. Kemi bërë kërkesa se sa herë mu rregullu kjo rrugë. Peshe për ditë du të mi prunë thmin me kjerë, këtu s'mun shmilion në përlojës, s'mun shmilion në nëmë tash autostrada, s'pëdim që me bu. Allo në personalisht vetë, kom thirë dhe edhe drejtëratin në një komune, ka po sot, po një, se po u bon 20 vite mas luftit 500 meta rrugë. Ndërsa jeton Kelmendi thot se premtime ka pasur që rruga alternative të regulohet, por deri me tani organet kompetente nuk kanë ndërmarë asgjë. Unë e isha në punë, mu me duhet për çdo ditë, me në shumë punën, me në punës, për me arme për fëmin në shkollë, qështja është qërë e përshjet kjo rruga, nuk mune me në shumë vetën fitë edhe që kjo jashtë. Po, nuk mune me arme për shamën se bëhet balë krejtë lëshë, që është marë në shkollë e lëshë, edhe duhet marë me vetu, me pru, për me kryu të mësimin. Premtime për rregullimin e rrugës ka dhënë edhe komuna e Pejës. Zyrtar në drejtorin për punë komunale dhe shërbime publike kanë thënë se ka përfunduar tenderi për rregullimin e rrugës në fjalë. Sipas tyre, shumë shpejt pritet të fillojë sanimi i saj. Në anën tjetër, qytetarët kërkojnë që jo vetëm të vihet tabela sinjalizuese, por të shtohen edhe pengesa në rrugë në mënyrë që t'i detyrojnë shoferët të ulin shpejtësinë dhe të mos rrezikojnë jetën e tyre dhe të banorëve të zonës.